Jemi rikthyer në këtë maraton të zgjedhjeve 2021. Do të shkojmë direkt në një lidhje direkte me gazetarin Thimi Samardzhi, i cili është së bashku me presidentin Ilir Meta. Thimi, përshëndetje edhe një herë. Alban dhe Pranvera, përshëndetje. Unë jam në fshatin Hardisht, ku kam rritur presidentin e Republikës, pasi kishte pasur disa informacione për disa probleme, por duket se situata tashmë është qetësuar. Do të president, cilat janë informacionet që kanë ardhur dhe pse erdhët më një herë këtu në Hardisht? Unë erdha për arsye sepse planifikoja patjetër që të isha në qarkun e Durrësit dhe do të jem sërish, por posaçërisht në Hardisht sepse u njoftova që kishte një problem karakteri teknik. Natyrisht që tani gjithmonë vijnë dyshimet edhe aq më tepër që kemi një traditë jo të mirë në këtë bashki me këtë popull të mrekullueshëm të Shijakut, siç e dim rastin e, po flasim për atë si rastin e kaluar, por këshilltarët e mi të cilët po ndjekin procesin këtu, më informuan që kjo çështje u zgjidh, edhe procesi po ecën shumë normalisht. Unë i ftoj të gjithë kudo që kanë një problem teknik, përpiqen ta zgjidhin me mirëkuptim, që të vazhdojmë të ndihmojmë qytetarët të votojnë të lirë, të shprehin vullnetin e tyre, për cilën do alternativë që ata besojnë, për cilin do kandidat apo kandidate që ata preferojnë, dhe është e rëndësishme që sot të jetë një fest e demokracisë për gjithë shqiptarët dhe të gjithë të nënshtrohen vullnetit të sovranit. Zotë president, problemet më shpeshta që kemi pasur kanë qenë problemet me pajisjet e identifikimit biometrik, që janë gjëra që edhe pranohen, por ka pasur disa raste të ndalimit të personave që kanë fotografuar votën. Po, nëse vota është fotografuar, ky është një gabim shumë i madh, sepse nuk është më një votë e lirë, nuk është më një votë e fshehtë, është një votë e imponuar apo për fat keq, po themi e mbler, e akaparuar. Kështu që unë i ftoj gjithë qytetarët mos i binden apo të mos i qëndrojnë detyrimeve që mund të kenë patur deri mbrëmjen e djeshme. Sot është një ditë e mrekullueshme për Shqipërinë, për demokracinë tonë, për popullin tonë dhe çdo shqiptar duhet të votojë i lirë sipas mendjes tij, sipas zemrës së tij, për veten e tij dhe për fëmijët e tij dhe ikosisht duhet të shkojë të votojë në paqe dhe mbashkëtesë me gjithë ata që kanë një mendim ndryshe. Ju prezantoj ishit në Shijak, në Elbasan, tani jeni në Shijak, zonat nxehta quhen. Ne si gazetarë dimë që Elbasani, Durrësi, Vlora, Shkodra janë zona nxehta. Kanë qenë tensione dhe mbeten tension artificiale sepse Elbasani gjithmonë është quar për kulturë, si popull arsimdashës, me shumë tradita. Shijaku po kështu, por unë besoj që qytetarët janë shumë të qetë, janë shumë të vendosur dhe më të ndërgjeshëm se kur në njëherë ndoshta në këto 30 vite për fuqinë e votës tyre dhe po kështu se sa moment i rëndësishëm është ky për gjithë ne si shqiptar për të kaluar, për të kapërzyer atë ngërçje që kemi patur për shkak të traditës jo të mirë të standardit apo të integritetit të zgjedhjeve të kaluar. Që unë besoj dhe jam me shumë shpresë që ky proces i ka të gjitha mundësitë të eci mrekullueshëm deri në numërimin e votës së fundit të kandidatit të fundit. Dhe duhet të eci kështu, sepse gjithë kamerat e projektorët e botës demokratike dhe sidomos të Bashkimit Evropian, që ne ka vënë kushtet zgjedhjet, janë të drejtuara sot në Shqipëri dhe Shqipëria duhet të çojë vetëm lajme pozitive sot edhe nesër, kudo në të gjithë botën demokratike, ashtu sikurse ka shkëlqyer Kosova në mënyrë të vazhdueshme në të gjitha zgjedhjet që ka bërë. Më në Kosovë një koment shkurtër për Albin Kurtin që votoi në të qendrën që votua dhe ju? Unë këtë gjë nuk e dija, po është një kënaqësi që pas kemi votuar që të dy në të njëjtën qendër, po është kënaqësi. Dhe Simin të lutem, dua të shtoj nga shqetësimi që ju ngritët për çështjen e këtyre pajisjeve identifikuese, që edhe probleme mund të ketë, por të gjithë të lidhen me KQZ-n, sepse janë paktën 500 pajisje në dispozicion dhe unë sapo mora një nga antarët e KQZ-s nga Elbasani dhe kërkova që të çojnë në Elbasan
për të evituar çdo lloj shqetësimi apo ndjeshmëri apo dyshimi që me votim manual mund të përdore karta falso, të çojnë pajisjet menjëherë, pasi ka pajisje në gjendje për çdo problem. Do të bëjmë duke me Albanin dhe me Pranverën live, ka dhe pyetje nga studio, mund të merrni kufjen? Besoj se keni problem. S'ka problem. Alban, Pranvera, zoti president i dëgjon, kështu që për çfarë do të pyetë mund të Zoti president, përshëndetje. Një pyetje e shpejtë, e di që ju sot e deklaruat që keni një mbivendosje të agjendës dhe kështu që natyrisht koha juaj nuk është e bollshme. Megjithatë pyetja është pavarësisht nga të gjitha këto defekte teknike që janë tashmë të identifikuara dhe i keni verifikuar, ju i ka verifikuar dhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Nga informacionet që ju keni, a keni një panoram të qartë e curisë së zgjedhjeve deri në këto moment në rang republike, pra në të 12 qarqet, dhe cili është vlerësimi juaj për to? Vlerësimi im është për gjithë ato informacione që unë marrë edhe përmes jush, po edhe përmes shumë burimeve të tjera, është shumë pozitiv. Dhe duhet të vazhdojmë në këtë drejtim, të gjithë të shkojnë me qetësi, me vendosmëri dhe të votojnë të lirë nga çdo lloj ndikimi që mund të kenë patur më përpara dhe të votojnë me mendjen e tyre, me zemrën e tyre, për veten e tyre, për fëmijët e tyre dhe për Shqipërinë që duhet t'i tregojë gjithë botës dhe gjithë Evropës sot, e cila pret të shojë produktin e këtyre zgjedhjeve, integritetin e tyre dhe kjo ditë zhvendimtare, jo gjatë vetëm gjatë votimit, por edhe gjatë numërimit deri në përfundim, është shumë e rëndësishme t'i themi gjithë botës, po nemi gati për të çelë negociata dhe vetëm kaq, po për ta fituar edhe gjithë kohën e humbur për shkak të zgjedhjeve që kemi patur në të kaluar. Pra zoti president, nëse eci me të njëjtin ritëm, nëse eci me të njëjtin ritëm deri në orën 19, që prokuroria është shumë e rëndësishme, që prokuroria, policia të vazhdojnë hetimin e krimeve zgjedhore që janë kallëzuar deri tani, çdo sekond, çdo moment, për të dhënë mesazhe të qarta të dekurajimit të cilit do tentojë të përfshihet në krime të tilla në ditën e sotme, e cila duhet të jetë një ditë e pasënueshme, e paprekshme dhe të fillojmë një epokë të re atë të shëntrimit të votës qytetarëve shqiptar. Barazim para ligjit ne garanton vetëm vota e lirë dhe e barabartë. Pra, zoti Meta, nëse ecim me të njëjtin ritëm deri në orën 19, konsiderohet kjo ditë një histori suksesi për Shqipërinë këto zgjedhje apo jo? Pas si diskutim deri në orën 19, nëse ecim kështu do të jetë një sukses i jashtëzakonshëm, por suksesi duhet vazhdojë edhe pas orës 19, prandaj them që kjo ditë nuk do të mbarojë edhe natën, pra duhet të ketë dritë, duhet të ketë transparencë, duhet të ketë harmoni, duhet të ketë përqendrim, sidomos për komisionerët, për numëruesit, ata kanë një përgjegjësi shumë të madhe që të mos krijohet asnjë tension i panevojshëm, të respektohet vota e gjithë secilit dhe të mbrohet integriteti i procesit. Kjo është shumë e rëndësishme. Asnjë kuti nuk duhet të dëmtohet, asnjë kuti, asnjë fletë nuk duhet të hedhur tepër, asnjë person nuk duhet të votoj dy herë, kurse si dhe ikosisht, askush nuk duhet të shkoj edhe të tuteloj votuesit, kjo nuk duhet të lejuar, se cili duhet votoj i lirë, ja çdo ndikimi. Dhe unë besoj që jemi në rrugën e dur, të vazhdojmë në këtë drejtim të gjithë së bashku, dhe të hapim një faqe të re për Shqipërinë, përmes tyre zgjedhjeve historike. Ben Andoni është në studion. President, shumë faleminderit. Është Ben Andoni, ka një pyetje. Po, patjetër, patjetër, po. I nderuar president, keni pasur ndonjë kontakt të paktën telefonik me autoritetet e OSBE-s që janë në Shqipëri, OSBE Odirit, si po i konstatojnë zgjedhjet që kanë? Kontakte çdo ditë. Po, kemi çdo ditë kontakte gjatë gjithë kësaj kohe dhe sot kam takuar ambasadorin e Austrisë në Elbasan dhe falenderova shumë për vëmendjen që po i kushtojnë Elbasanit. Kemi folur bashkë në telefon me ambasadorin Soreka dhe falenderoj edhe atë që është i angazhuar në Elbasan me shumë përfaqësues ndërkombëtar, të gjithë janë në terren dhe ne për çdo shqetësim që kemi bashkëpunojmë me njëri tjetrin në interesin e vazhdimit të mrekullueshëm të kësaj dite. Çdo qytetar i Shqipërisë duhet të votojë. Vota duhet të jetë e barabartë. Vota duhet të shprehet në mënyrë të lirë, në mënyrë që vullneti i sovranit të jetë jo vetëm i plot, por kurse si i pasënueshëm nga
gjërat të cilat janë parëndësishme apo mund të krijojnë tensione artificiale. Zoti president, nga Elbasani në Shija, kush do të jetë destinacioni i radhës? Ku do të shkoni tani? Po ja do ta mendoj se shikoj telefonin edhe kur vjen informacionin gjithë shumë prej tyre ja çoj drejtorit Shishit, sa të tjera i çojnë vende të tjera për verifikime, kështu që po unë mendoj që procesi po ecën shumë mirë edhe nuk duhet t'japim prioritet këtyre gjërave po themi të vogla. Pas orës 19 do të qëndroni në zyrë apo do të shkoni në Vlorë? Unë tërkohë në zyrë jam, se desa e kam celular me vete, kjo zyrë është për mua. Kështu që tërkohë unë jam, patjetër do shkoj në Vlorë. Do të shkoj në Vlorë, patjetër do shkoj, kam dhënë fjalën unë, tani vjen keq patjetër, por kemi kode atyre. Po edhe nëse gjërat shkojnë qet, ju uroj. Faleminderit. Po. Po. Edhe nëse gjërat shkojnë qet në Vlorë, ndryshe nga shqetësimet që keni paraqitur, prap atje do të jeni? Po, a e kam dhënë fjalën që jam në Vlorë. Po, në Vlorë tha do të jeni për të ruajtur votën, po nëse gjërat shkojnë qet, pse duhet shkoni? Po për të festuar me Vlorën, me Vlonjat, me gjithë shqiptarët, kurorëzimin me sukses të i procesi shëmbullor. Mirë, të falenderojmë zotë Mera. Ju falenderoj shumë. Dhe u bëj thirrje gjithë qytetarëve të Vlorës të ecin drejt kutive të votimit me qetësi, me vendosmëri, edhe me dashuri të madhe për Vlorën, edhe për Shqipërinë, për qafime. Do të bëjmë shumë faleminderit, do jemi besoj sërish bashk, do ju ndjekim. Sa herë të doni ju, me kështu si zoti Balla ma bëri sot, edhe ju, sa herë të dëshironi. Faleminderit. Ju rupafshi. Kjo ishte pra intervista me Presidentin e Republikës, zotin Ilir Mela. Mirë, faleminderit. Thimi situata duket e qetë në Shijak aty ku ishim, meqense kishim thimin, edhe për të marrë një është larguar edhe thimi bashkë. U largua edhe në fakt presidenti dukej shumë i relaksuar. Meqë. Së pari unë nuk pata dot mundësi, jo të falenderoja, por të nxirja në pak kontributin e bëshguzve të angazhuar nga ambasada tona. Sot që në moment në parë, ne kemi parë ambasadorët kryesorë që janë aleat tanë strategjik dhe që përfajsojnë ata aleancë që ne kemi me Perëndimin, që kanë qenë gjithë në teren. Natyrisht ata kanë qenë vetë, por brenda vetes kanë prodhu dhe këto struktura. Këto strukturat cilat janë një vetëm aktive, por janë lakmus të rëndësishëm për të testuar situatën në Shqipëri dhe me hapsirën që ata kanë në përmedia, japin sinjalet për pikat të cilat kanë kontestime natyrisht o serioze. Kontestime serioze përgjithsisht japin partitë politike, sepse ato kanë vëzhgus më operativ në teren dhe janë të lidhur në çdo qeliz të procesit. Prezenca e ambasadorve kryesor të Bashkimit Evropian në Shqipëri në teren është një garanci e jashtëzakonshme për qytetarët e Republikës së Shqipërisë. Pse? Kanë qenë zgjedhje të cilat kanë patur agrovim të jashtëzakonshëm, dhe amplifikim të jashtëzakonshëm të mundësisht manipulimit të tyre. E vërteta po tregon që s'është e vërtetë. Pra çdo gjë, gjithë ai tsunami ngritur në mënyrë propagandistike, po e shohim që nuk ka qenë absolutisht ashtu siç pretendohej. Bile thash që parë që garancia me madhe është që sistemi elektronik i votimit i është lënë opozitës në dorë, çka do të thotë që është identifikimit elektronik. Po gjithë procesi elektronik, digital i votimit, qoftë nga identifikimi, qoftë dhe votimi që po bëhet në 110, të gjitha praktikisht i komandon dhe i ka menaxhuar linja opozite. Çka do të thotë? Që në këtë moment, gjithë të defekte teknike, të cilat në rast të kundër do të prodhonin një tsunami tjetër, kanë rënë kundër akuzës. Dhe po të shikosh, këto zgjedhje nuk kanë asnjë lloj kontestimi. Deri ajsa dhe presidenti i Republikës që ka qenë kontestuesi më i madh, ju e pat, tha janë shkëlqyer. Kjo është situata deri në këtë moment. Pse e shoh pozitive këtë gjë unë? Janë zgjedhje që janë historike. Janë historike sepse ne jemi në prag futjesh në Bashkim Evropian. Dhe këto zgjedhje janë nga treguesit kryesor për t'i dhënë përfundimisht garancinë edhe Evropës që Shqipëria po ka kapacitete të organizohet dhe të bëjë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Deri në këtë moment që flasim, gjithë struktura e KQZ-s është për të falendëruar për organizimin që i ka bërë, por duhet falendëruar dhe partitë politike të cilat deri në këtë moment po na menaxhojnë në mënyrë të qetë serioze situatën dhe kjo është për të lavdëruar. Gjithë kjo situatë deri më sotme vërteton që po, ne jemi të aftë në momentin kur nuk duam të prishim gjërat.
Po kur nuk duhet të prishim gjërat, të bëjmë zgjedhje që janë model. Dhe unë kam prishmërinë që këto zgjedhje do të jetë model. Ndërkohë, të dhënat, më fal, të dhënat nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve po i shohim në kohë reale. Në lidhje me pjesëmarrjen, janë një donë orës 12 është 20.98% është pjesëmarrja në zgjedhje. Pra 20.98% e votuesve kanë votuar deri në orën 12 të ditës sotme. Krahasimisht me 2017, po, si... do të ndalemi tek krahasimi, kemi gazetaren Raimund Alajthia, e cila ndodhet në zonën e Yzberishit aty ku ka shumë rrallë ndërkohë nga qytetarët, të cilët presin të votojnë. Raimunda, përshëndetje edhe një herë. Përshëndetje pranvera edhe njëherë. Siç e the edhe ti, un jam në zonën e Yzberishtit, në atë që quhet Bulevard i Ri. Siç mund ta shihni edhe nga pas kravet mi, me pamjet që ofrom në operatori Paridado, këtu e veçanta në këtë zonë është duke patur parasysh faktin që nuk ka institucione arsimore, këtu qytetarët votojnë në këto kontenier pra të ngritur enkas për këtë qëllim. Për këtë arsye ka një përqendrim të votuesve në këto kontenier, pasi duhet thënë që kemi konkretisht 17 qendra votimi vetëm këtu në këtë zonë. Qytetarët, siç edhe shikoni, shohin numrin e tyre në listë. Po. Raimunda, ka radhë sepse ka qytetarë dhe është orari që janë drejtuar drejt qendrave të votimit, apo ka problematika me teknologjinë në këto zgjedhje? Ajo që mund të them prandera nga që kam konstatuar nga disa qendra votimi që kam qenë në kryeqytet, problematika reale nuk është se janë vërejtur, të paktën nuk kanë ndonjë masivitet të kësaj natyre apo nuk kanë ndonjë pretendim të ngritur nga palët për problematika të tilla. Masiviteti që shohim këtu lidhet më së shumti edhe me faktin se kemi të bëjmë me 17 qendra votimi, por jo vetëm. Ka një tendencë të njerëzve dhe të votuesve për të ardhur në qendrat e votimit dhe për të votuar. Ne mund, nëse kemi kohë, ne mund të pyesim po, njërën për tyre, pasi tregohet një lloj vendosshmërie, po themi, edhe pse ka radhë njerëzit që ndrojnë për të votuar dhe nuk është se vinë në një moment të dytë. Zonjë, të lutem, a mund të bëj një pyetje se jemi live? Keni kohë që prejtë? Zotri, mund të bëj një pyetje? Ke kohë që prejtë? Sa një rrë? A një rrë? Jeni informuar për mënyrën se si votohet? Jeni i qartë, nuk keni asnjë pikë pyetje? Jo. Zotri, po ju? Keni kohë që prisni? Jo, as 5 minuta. Ne keni marrë mjetet e identifikimit me vete? Jeni informuar për mënyrën? Kemi të jemi të informuar, gjithë shka në regull. Pranvera, ajo që mund të them paktën në këto qendra votimi është se pjesëmarrja deri në këto momente që flasim, nga një informacion para prak, nëse mund ta konsideroj të tillë, është deri në 30% pra e votuesve. Në Tiranë, në qarkun e Tiranës. Qendra së votimit thonë se kjo pjesëmarrje do të rritet edhe më tej në qarkun e Tiranës. Ose më saktë, unë po flasë dhe i referohem disa qendrave të votimit që unë kam konstatuar dhe i kam prekur vetë nga afër. Po. Raimunda, të falenderojmë për këto informacione. Nëse do të jemi në pikat të tjera në Tiranë, do të lidhemi sërish së bashku. Po. Më fal, pranvera, se jam duke parë disa detaje në lidhje nga faqja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Domethënë, kur flasim për 20.98% që kanë votuar, janë 6 nga 5199 qendra të votimit në total, të cilat janë raportuar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Dhe pastaj kemi edhe në detaje, Elbasani është 23.46%, kemi Lezhën me 24.3%, Shkodër 20.37%, Tirana 24.36% dhe Vlora, që është çuditërisht e ulët, është 10.01%. Nuk kemi raportime për Berat, Dibër, Durrës, Sfirë, Gjirokastër, Korçë. Sipas gjithmonë sipas Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, janë vetëm 6 nga 12 qarqet që kanë raportuar, më fal, janë 5 nga 12. Pra kemi Elbasanin, Lezhën, Shkodrën, Tiranën, Vlorën. Këto 5 qarqe kanë dhënë deri tani raport në lidhje me pjesëmarrjen në votime. Po. Ka një çudi këtu sepse në orën 11 situata ishte tjetër, ishin të gjitha pa përjashtim të ngarkuara, siç duhet. Mos ndoshta është abdetim. Dhe në orën 11 Vlora ishte te 20%. Tani është 10%, sikur ka diçka që nuk shkon këtu. Mund ta shikojmë dhe mamon. Për shembull, Korçë nuk e kemi këtu. Ajo që ishte interesante në abdetimin e orës 11, sepse ora 12 vetëm 5 qendra ka, po abdetimi i 5 qarqe. I orës 11 i kishte të 12 qarqet.
Kishte një trend ku gati në të gjitha qarqet ka një rritje gati uniforme të pjesëmarrjes. Që do të thotë, nëse në krahasuar me 2017, gjithmonë me 2017 në të njëjtën në të njëjtën orë. Në të njëjtën orë në pra ora 12, ora 11 e 2017, ora 11 e 2017. Në fakt nuk është e qartë nëse krahasimi i 2017 është ora 11, po besoj atje duhet të jetë. Sepse ajo është ora 11 duhet të jetë. Është po ora 11 është, fikse ora 11. Atëre, pjesëmarrja 2017 deri në orën 10. Është këtu. Po. Okay. Mirë, shkojmë në Korçë. Jo, ka. Është interesante kjo që në rang republike, në çdo qark kemi një marzhë rritje që vete nga 5 deri në 7% më tepër këtë vit. Është e konsideruar, është rritje. 5 deri në 7 është me plus minuse, po këtu vërtitet në të gjithë Shqipërinë. Qof Vlora, qof Shkodra, po i petë 2 në 5 deri në 7. Pastaj duke i ofruar qendrës dhe kur vit në Tiranë përsëri lëvizja në Tiranë, këtu Tiranën e kemi të qartë sepse sa ka qenë në 2017-ën? Tirana. Se gazetaria raportoi pak më parë tek 30%. Tirana. Po. Në këtë... ka një çedim pra se çfarë tani është 16.91 në 2017 në orën 12 dhe 24.36 në këtë moment që flasim për Tiranën. 30% më thonë që është edhe nga informacioni. Prandaj nuk më konvenon kjo se çfarë në orën 11 Tirana nuk ishte 16.91. Ishte më lart që par në parorën 11. Ka diçka që nuk shkon, duhet të shikojmë edhe një herë se ndërkohësisht sa kjo. Updatohen këto. Shkojmë në Korçë Tonin Froku edhe një herë. Tonin, përshëndetje. Përshëndetje pranvera. Të reja të tjera nga Korça, çfarë po ndodh, si po shkon procesi? Ajo çfarë mund të themi nëse është re, është një pjesëmarrje e pëlqyeshme e votuesve në të gjithë qarkun e Korçës. Deri në këtë moment që flasim së bashku, nga burimet e siguruara në 7 KZZ të qarkut të Korçës, kanë votuar diçka më shumë se 21% të votuesve. Është një shifër e lartë kjo edhe nëse e krahasojmë me vitin 2017. Por ajo çfarë bën të ndihesh mirë është fakti se në pjesën më të madhe ku grupi i xhirimit i televizionit ton, pra i Vision Plus, ka qenë në terren, vjen të re një fluks në rritje i votuesve, jo vetëm në qytetin e Korçës, por edhe në fshatrat rreth qytetit më të madh në juglindje të vendit. Madje burimet që kemi siguruar bëjnë me dije se fluksi vazhdon të jetë në rritje edhe në të gjitha qendrat e tjera të votimit në qarkun e Korçës. Por duket se deri në këtë moment kjo është përqindja. Ajo çfarë është shumë pozitive, ajo që theksuam edhe në lidhjen e paradites me studion tuaj, është fakti sepse procesi i votimit po shkon i qetë. Ka probleme të vogla, por janë të izoluara. Një problem ishte në fshatin Vashmi të Bashkisë së Maliqit, aty ku duket ka pasur një tentativë për të votuar familjarisht, por duket se komisioneret kanë arritur ta zgjidhin këtë situatë. Ka pasur ishte qytetari që e mori fletën e votimit me vete. Për këtë bëjmë, për këtë rast bëjmë fjalë, pra kanë qenë dy bashkëshorë dhe djali i tyre, të cilët kanë hyrë në qendrën e votimit, pra kanë shkuar për të votuar të dy së bashku, por duket komisioneret e Partisë Demokratike duket kanë qenë kundra këtij votimi, ndërkohë që tonet kanë ardhur duke u rritur nga djali i këtij çiftit dhe më pas duket sipas burimeve të siguruara ka pasur edhe një konfrontim, por jo konfrontim fizik, më tepër ka patur një shtyrje se sa zgjatje duash, pra të themi. Tonin, kjo ka qenë nëse e konsiderojmë incident. Po, pra e kuptoj. Në studio po bënim një analizë të shifrave dhe të pjesëmarrjes tani në të njëjtën periudhë, le të themi të 4 viteve më parë kur bëheshin votimet, për të paktën për qarkun e Korçës. Si duket përqindja dhe pjesëmarrja e votuesve tani, le të themi në raport me 4 vite më parë? Kam përshtypjen se nuk ka qenë më shumë se 15 deri në 18% në këtë orë që flasim së bashku. Madje kam parasysh që në vitin 2017 nisur nga përqindja ulët e pjesëmarrjes së votuesve, shikonja se të dy forcat politike, Partia Socialiste nga njëra anë, por dhe Partia Demokratike nga ana tjetër, her pas here kanë dalë në deklarata për mediat kombëtare, por ato lokale, duke ju kërkuar votuesve korçar të dalin në votime. Kurse sot shikoj se është krejt ndryshe situata, ka një pjesëmarrje të konsiderueshme deri në këtë orë. Pra mjafton të shkosh në çdo qendër votimi dhe shikon rrallë. Shikon rrallë të cilët kërkojnë për të shprehur vullnetin e tyre me votë. Gjë e cila nuk ka ndodhur krejt kështu në vitin 2017.
Mirë, Tonile, do falenderojmë për këto informacione, shpresojmë që të shkojmë me këtë trend edhe në vijnë procesin në qarkun e Korçës, nërko njoftojmë se ka një ngjarje në sheshin Skënderbej, është një makinë e cila është futur brenda qendrave të vaksinimit, ka hyrë brenda aty. Jo, fakt se i kemi planet këtu, besoj do të kemi shumë shpejt edhe në transmetim. Është në mes të sheshit Skënderbej makina, ndërkohë që qendrat e vaksinimit janë më tutje, por nuk kuptohet ende se ka ndodhur dhe pse kjo makinë shtu, shikojnë dhe motora të policisë në fakt që dhe pjesëmarrit janë aty, gjithashtu dhe qytetarë të cilët janë rreth e për qark dhe po filmojnë. Të paktën nga informacionet e para nuk ka persona të lëndruar, kështu që për ta të qëndrojmë një gjë shumë ka një update im prap. Domethënë tani pjesëmarrja në rang vendi sipas komisionit qendror të zgjedhjes duhet themi që të gjitha këto janë të dhëna operative, domethënë të cilat her pas here ndryshojnë në bazë të raportimeve që bëhen. Janë 47 tashmë nga 5190 në qendra votimi dhe me 47 të raportuara pjesëmarrja është 27% në rang vendi, 27.18%. Shpremtuese. Është realisht është shpremtuese. Kjo është shpremtuese. Në dy zgjedhjet e fundit duhet marr një trend ballkanik, nuk e ka kaluar 5 vjeçe dhe kemi qenë 49, 47, 43. Kështu ka qenë dhe Kosova, kështu ka qenë Serbia, kështu ka qenë dhe Malizi. Edhe për shkak të pandemis, apo jo? Jo, vetëm pandemia, dhe para pandemis. Dhe ky është problemi shumë i madh që votuesi ballkanik nuk e gjen më veten ke elitat që e përfaqëson. Po ndodh ndryshe dhe ka një trend gjithmonë në fund të mandatit të dytë. Që është rritës. Që është rritës. Dhe unë besoj që në këtë rast edhe me punën shumë të madhe që është bërë besoj nga partit, do ketë një trend, do jetë diçka më shumë, do jetë ke 50%. Po ju që tjetë shumë inkurajuës, për shumë si që mendojmë që të shkonde deri ke 60% që shumë. E, kuptaj. Mirë, do të ndjekim pamjet nga sheshi Skënderbej, ka mbëritur, kemi edhe video në shikojmë në këto moment për të komentuar dhe për të kuptuar se qëfar ka ndodhur realisht në sheshi Skënderbej. Këto janë pamjet të cilat vinë nga gazetare dhe cilat janë në teren, një makinë cila... Makina përplas turmën. Makina ka tentuar të hyjë në shesh. Ka përplasur njerëzit të cilët ishin në radh për vaksinat. Nuk raportohet për të lënduar deri tani, të paktën sipas informacioneve paraprake. Këto janë pamjet të cilat na vijnë. Ka njerëz të shumtë të cilët janë në shesh dhe janë duke parë këtë ngjarje. Më pa do ndalemi tashmë në një hapësirë të shkurtër reklamash. Do të falenderojmë Ben Antonin që ishte në këtë maraton zgjedhore në ekranin e Vision Plus. Faleminderit. Shpresoj të kemi sërish edhe në ditët në vijim. Do të vazhdojmë të flasim pas reklamave, do të jemi edhe me gazetarët direkt nga sheshi Skënderbej për të mësuar më tepër detaje se çfarë ka ndodhur aty.